Studiues të pavarur të ekonomisë vlerësuan se projekt budgjeti 2021-shit nuk i shpëtoj të ndimit për të qenë një dokument në shërbim të fushatës arshme elektorale. Parashikimet makroekonomike janë tepër të egzageruara. Studiues si Selami Gjepa thotë se parashikimet e qeverisë shqiptare janë shumë të larta sa ato që bëjnë institucionet ndërkomtare. Si pas ti, politikat e eqës të taksave mbeten për retorik dhe propaganditore, ndërsa rritja borgjit publik do të vazhdoj. Rritë që borgjit publik të thelot gjithashtu në mënyrë të ndjeshme, diferenca me distarruar dhe shpenzime në vitin arshëm, pritet që të shkoj në gati 800, 900 milion euro, për të moston rreth 1 miliard euro. Kështu që në konteksin e një vëndi me nivellet lartat borgjit publik, Uh, mendoj që politi... vazhdimi politikës të rritës e borgjeve, mendoj që është një politikë jo e kujdeshme, për të mos të thënë që është një politikë e rezikshme. Ekspertët pojnë po se borgje publikë është aktualisht në bitë edhe 10% e prodhimit brëndë shumë bruto dhe ka priren të shkojë në 100%. Drejtu si qendrës për kërkime ekonomike, Zef Preqi, thotë se këj projekt budget të riciklon problemet e vjetra, është një budget elektoral që braktis strategjit sektoriale dhe vazhdo të fokusohet e investimet me partneritetin publik-privat. Borgje publik vazhdo në tjetë gangrena e zhvillimive Të arshme, po nuk shofë në këtë bugjet, realisht përpjekje për të futë në sharkullim potencialet natyrore, ekonomike, njërzore që ka veni, përbalimi i borgjit publik me metoden merë borgjit të ri për të shtyrë borgjit në vjetër, ka një fund edhe për bërë një kërcenim në rritje për periudat që vinë. Dëtyra kërësore duhet jetë në badja në kontrole shpenzimeve publike, sepse rritja e borgjit publik në 100% prodhimit komtar do të ishte një aventurë e rezikshme për vendin, thotë Zoti Gjepa. Borgjit publik sot është 80.2%, por këtu nuk logaritën kostot e koncensioneve shumë vjeqare praktikisht borgji pra porritet me shpeci drejt 100%. Njëherë problem thelpsor në betet mbajtja në kontrol dhe deficitit bugjetor për shkak të implikime serioze që atë jo paracit për stabilitetin financiar. Kështë nga kjo pikë pa, mendoj që ka nevoj që vëndit të zbatojë regula më të fort atë kujdesit, të cilat jam i sigur që në rishikimin e bugjetit që dojtë të bëhet në mesin e vitit të arshëm pas gjedeve elektorale, ndoshta qeveria e re e do të bëj parashikime të tjera për ta sjellë më me këmbë në tokë. Mbarën e rindërtimit, qeveria u ka lënë donatorëve, thon studiosit dhe vet nuk ka marrë përsipër pjesën më të madhe. Fokusimin në rreth 50% të GDP-s me partneritetet publike private ka bërë që programi 1 miliard euro i shpallur diku 6 apo 7 vite më parë, tashmë të braktisë, taksa që do të mbledhen janë paracaktuar se ku do të shkojnë, edhe në këtë kuptim edhe mundësit për të mënëvruar të qeveris ardhshme, kush do qoftë me këte majgjarënës e për majgjarënës të re, në thelbë nuk i jep mundësi për të vepruar me përparsi. Për vitin 2021, parashikohet që ekonomia shqiptare si pas qeveris do të rikëthe në trendin normal të rritjes qëndrushme ekonomike dhe parashikohet një rritje prej 5.5%, kështu vlerësuan për fajsusit e qeveris në prej budgetin e për cilë në parlament. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiran.